First of all, I would like to extend to all and each of you a warm welcome. Thank you very much for being here today, and I'm truly honored and humbled by your presence. A special thank goes to Ms. Pak, the President of EPP Women, and Mr. Waller, the International Secretary of EPP. We are truly honored that you are here today. Thank you for your continuous support, not only to Democratic Party, but to all Albanian citizens. I'm sure that you are here because you do care about Albania and all Balkan countries. In particular, I would like to thank all of you that had to travel to be here today, especially Professor Ana Daliborga from Montenegro that had to leave home very early this morning, like 4 or 5 o'clock this morning, in order to be here. Today, with us, there are over 20 personalities from over 11 countries, from different Balkan countries and the countries in the European Union. Pra neve mirëpresim sot, po e kaloj në Shqip, me qenë se edhe po ma kërkojnë. Mirëpresim mbi 20 personalitete nga rreth 11 vende të ndryshme të Ballkanit, por edhe vende anëtare të Bashkimit Evropian. Dear, thank you very much, Walter. Faleminderit, Walter, për mbështetjen personale dhe të vazhdueshme tuajën, por edhe të Fondacionit Konrad Adenauer, për të forcuar demokracinë dhe rule of law in Albania. Faleminderit Nertila dhe Hans Zajde Foundation, që janë një indikator për rëndësinë e veçantë që Gjermania, ndërmjet vendeve të tjera të Bashkimit Evropian, po i jep rajonit tonë. Faleminderit shumë zoti Basha që sot jemi ne dhe veçanërisht për mbështetjen shumë të madhe që ne si Forumi Gruas, por edhe Forumi Trinor të Partisë Demokratike na keni dhënë në mënyrë të vazhdueshme. Dhe faleminderit që ke besuar gjithmonë tek ne. Dear friends and guests, të dashur miq, të nderuar përfaqësues të ambasadave, përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, të nderuar kolegë, deputet, faleminderit që keni ardhur sot në këtë konferencë. Ballkani është kthyer përsëri në fokus të politikës botërore. Në një arenë ku opinione dhe pozicione të ndryshme ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe fuqive të mëdha po përplasen përsëri. Kur e planifikuam këtë takim me Dorisin, ka qenë më shumë se një vit e ca përpara, në një nga takimet e EPP Women në Nice të Francës, Doris ngriti idenë që neve duhet të kishim një aktivitet të veçantë për çështje që do trajtoheshin vetëm për vendet e Ballkanit. Dhe sigurisht, kur unë me njëherë i propozova që ky takim të organizohej në Tiranë, Doris tha, yes, let's do it. Por, neve do të ftojmë në këtë konferencë njerëz të ndershëm dhe njerëz që të vinë dhe të na tregojnë të vërtetën se si është realiteti. Pra ja ku jemi sot të gjithë ne, për të shkëmbyer eksperiencat tona, për të ndarë historitë e mira, por edhe dështimet tona. Atëherë kur po organizonim këtë takim, neve nuk e mendonim që sot do ishim këtu për të diskutuar edhe zhvillimet e fundit në Ballkan dhe në rajon. Dua të përmend vetëm disa prej tyre. Shqipëria mori për herë të dytë një përgjigje negative për hapjen e negociatave, të paktën deri në qershor të vitit të ardhshëm. Edhe qershori i 2019-s varet nga ecuria e reformave që do të ndërmarrë qeveria. Sot kemi një çështje shumë sensitive të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Marrëveshja midis Maqedonisë dhe Greqisë tashmë është një prioritet ndërkombëtar. Kemi marrëdhëniet e reja të vendeve të Ballkanit me NATO-n. Dhe jam e sigurt që për çdo njërin prej nesh sot lind pyetja: a është kjo e sotmja një dritare mundësish për të gjithë ne? A është një dritare shprese?
Pse pas 30 vjetësh vendet e Ballkanit janë ende jashtë Bashkimit Evropian, cilat janë arsyet? A janë keqeverisja, korrupsioni, krimi organizuar, apo të gjitha këto së bashku dhe arsye të tjera pengesa që vendet e Ballkanit të integrohen në Bashkimin Evropian? Po media dhe shoqëria civile, a kanë kryer ato rolin e tyre, apo janë faktor të munguar në pjesën më të madhe të kohës? Rinia, forca më energjike dhe aktive, po ashtu gratë, a janë aktiv mjaftueshëm, kërkues mjaftueshëm, të vendosur mjaftueshëm për t'i kërkuar të drejtat e tyre që ju takojnë me ligj dhe kushtetutë qeverive të tyre? A janë të gatshëm ato kur këto të drejta ju shkelen që të largojnë qeveritë e korruptuara dhe të largojnë qeveritarët e inkriminuar dhe të korruptuar? Këto dhe shumë pyetje të tjera do të ngrihen me sigurt gjatë kësaj konference. Disa mund të marrin përgjigje sot, por disa do të mbeten sigurisht edhe pa përgjigje. Por mendoj që është kohë e duhur për refleksione mbi të shkuarën, mbi gjithçka që kemi kaluar së bashku, refleksione mbi arritjet, por më së shumti dështimet. Por është detyra jonë sot që t'i kërkojmë qeverive tona që të mos provokojnë konflikte etnike, apo mos t'i lëmë ato që të rrëshqasin në diktaturë duke shkelur të drejtat e qytetarëve dhe duke i lënë vendet tona jashtë Bashkimit Evropian. Për këtë arsye jam shumë e lumtur që sot jemi të gjithë bashkë për të diskutuar dhe mirëpresim mendimet, opinionet tuaja. Ju falemnderit. Siç e përmenda dhe më lart, unë jam shumë e nderuar që në këtë aktivitet kemi dhe presidenten e Forumit të Grave të Partive Popullore Europiane, zonjën Doris Pak, e cila është një mikesh e dashur dhe speciale për Shqipërinë, për shqiptarët në përgjithësi, por edhe për vendet e Ballkanit. Është aktualisht pra presidente e Forumit të Grave të PPE-s, është presidente e Institutit Robert Schuman, ka qenë për shumë vite europarlamentare, ka kryesuar një nga komisionet në Parlamentin Evropian shumë të rëndësishëm për arsimin dhe për kulturën. Dhe duke qenë edhe kryetare në këtë komision, i ka dhënë një mbështetje shumë të madhe edhe dy prej projekteve Erasmus Plus, nga të cilat jo vetëm të rinj nga vendet e Bashkimit Evropian, por edhe nga Shqipëria kanë përfituar dhe mund të përfitojmë. Ajo që kemi bërë këto 2 ditë me Dorisin ka qenë një takim shumë energjik, shumë i mirë me të rinjt dhe me gratë e Partisë Demokratike, ku kemi dëgjuar shqetësimet e tyre, mungesën e shkollimit, mungesën e shërbimeve të ndryshme shoqërore, dëshirën e tyre për t'u larguar nga Shqipëria. Kemi qenë në Shkodër dhe në Lezhë dhe në Shëngjindje, ku Dorisi ka prekur vetë realitetin. Pra, kjo e bën Dorisin dhe të ndryshëm nga politikanët e tjerë ndërkombëtar dhe europian, sepse nuk preferon që të qëndrojë në Tiranë, duke parë ngjyrat e ndezura të propagandës shtetërore, por preferon që të shkojë dhe t'i takojë vetë qytetarët. Ndaj jam e sigurt që sot në këtë panel Dorisi ka akoma më shumë një përshtypje më të zgjeruar të situatës që të asaj pra çka po ndodh në Shqipëri. Pra, më lejoni që t'ja kaloj fjalën zonjës Doris Pak, fjala është për ju. Thank you. Thank you very much, Falemderit. I hope you can understand it better than I could understand. It was difficultly with the technique. I hope it works. So I'm very pleased to sit next to Lulzim Basha, who is leader of the Democratic Party and who is the one who should help to change the country together with others, against Polo, others, I don't want to name them all. But I can tell you it is very difficult. And as you know, I am not here for the first time. I am here at least each year, more or less. 90s, that this country came from very low, below zero, from a high prison of communism. This country came up to democracy. And it is not easy, at least, to be a good Democrat after having had so long time
the pressure of a strong communist regime, the strongest in Europe. And I think we were pleased that we could see that this was a development going smoothly forward. Okay, in the 90s there were some backlash, and then we restarted here. And I can tell you, in the last government of Mr. Berisha, this country made a lot of steps forward. It takes this country close to NATO. It was just the next step before, when he left, that the country would become a candidate status. And I think it was really on a good way, and I was really feeling very well. But, as you know, at this very moment and in the last years, this country goes back. But nevertheless, you know, all the countries in the region do have the assurance that they can become member of the European Union if they have fulfilled the conditions, and after having started the negotiations, which will take some time, to enter at least the Union. Now we are in a situation, Parliament, in the European Parliament, and the exception by the Commission. The Council has just said, okay, we won't start next year in 19. But frankly speaking, it is very difficult to digest that this country is not doing anything in this very moment to go forward in this. Inside is not so much. Which means that we have seen yesterday, just evening I heard it, that the prosecutor has kicked out all the other prosecutors, as a high prosecutor, had kicked out prosecutors, and at the end he didn't find one prosecutor to deal with the most difficult criminal facts. Acting high prosecutor has everybody put out of the game, put in another region, and nobody of the others wants to take the case. And this is how to say, this is a symbol that there are powers in the country which try not to respect justice, to avoid to come in the court, and this is something which I cannot accept. And I was in Skoda, a nice city in the north. I met the mayor. And I can tell you, there are really mafia gangs. 6 murders in the last month, 2 kidnappings. What does it mean? Go to Flora, there are 22 murders. And the government is not doing anything, which means the police in the city, the mayor in the city, they have nobody backing them in doing what they should do to secure the security of the people. Only to give you a small picture of this country, I think Mr. Basha will do it in a better way than I can. But I am witnessing it. And I'm really very often ashamed that all these things happening in the last years going on are not really taken in consideration outside. People EU officials are pleasing, saying, yes, the country is in a good way, and so on and so on, instead of putting the finger in the wound. It's not because we are against someone. It is because we are in favor of the people living in this country. Why does these people live so often in the country? Not only Albania, also the other countries. They do it because they don't see any chance to be here without being at least, how to say, very much linked to the governing, running party. I think this is something which, okay, it's not the only country where it happens, but I'm here and I have to say it here. And I never ever in my long life working also with you here,
Never ever I tried to please the governments. It doesn't matter who was in power. I can mention my friend Berisha. He was not always happy with me because I said what I had to say. And so I do it today. It's not because I will get anything from me. I am here because the people of the region, the people of Albania, I like them. I want to give them at least the image of a politician which is really taking care or tries to take care of their needs. You need a better education here. You need better health care. You need better schools. You need. And at least what you not need here is cannabis. And I think it was a shame. Before the last election last year, the only voice of Western countries on speaking on cannabis here was me. But who I am? I'm a retired politician, but I feel obliged to speak on things which I see. So I think this cannabis, it's not only because this drug is dangerous, it's also something which is, how to say, for the future of the kids here. It is incredible that some of them have to work in the cannabis fields. I'm not blaming their parents that they do it because they don't have other possibilities to earn some money. But I think all those who are earning millions and millions with this crazy drug tragedy, I think they are guilty, and I hope they will get at least what they deserve somewhere, and if it is not on earth, perhaps in the hell. So it was Albania, but I'm not here only because we have organized it on behalf of Balkans, but looking just to the other question, where Albanians are living, or more Albanians are living, it is Kosovo. And just to tell you one thing, the situation in Kosovo, between Kosovo and Serbia, is a very difficult one. They do not recognize, Serbia does not recognize, but even 5 countries of the EU are crazy enough not to do it. So I think we have to work on our own field. On the other side, this last month, there was daily rumors they want to make a secession, a partition of Kosovo. Believe me, this would be the beginning of everything bad. If they would do it and we would accept it, with ethnic cleansing, you never make peace. And just to look to the people in Kosovo, down below the Ibar River, there are Serbians living there. How do they feel if everything is ethnic cleansed? It is incredible. And I think Preševo is also a part of Serbia. Let it be there, let it work there, but don't start to make such things. Because at the end, it will not stop in this region, Kosovo or Serbia. It will go further. It will attack Bosnia-Herzegovina. And I am sure that behind in his nice head, the president of Serbia has in mind to get at least once Republika Srpska from Bosnia-Herzegovina. And I am sure that even the Croats in Bosnia-Herzegovina, they would say, okay, if they go, we go also to Croatia. And Croatia could never say no. So I think this is a crazy situation. And every serious politician should think on it. So I don't think that we are in a situation where we should be after so long time of peace and a lot of help by the European Union. It's not to forget. There's no money coming from Russia here. There's no money coming from China here. There are interests. But we are the ones who are giving money for projects done in the countries, helping them to overcome the situation and to go forward. So we are now even struggling with foreigners, which means China and Russia, and in somehow I also say foreigners for Turkey. I think everybody should keep in mind that the whole region is neither in Russia, neither in China. It is in the European Union. And therefore, you should help these countries and their politicians to understand that they have to go forward in this direction. And just not to speak too long, because I am the whole day here, we can discuss between us. I think we have Macedonia now in front of this referendum. And just this morning I have seen it on Twitter because I cannot read your newspapers.
that at least the sister party of us, Vimro, has said that they will accept the outcome of the referendum. Okay. If the outcome of the referendum is 2/3, or I don't know how much it would be, then I think they will accept it. I'm sure that even a lot of people, even belonging to the Vimro, will vote for this referendum, because this crazy situation between Greece and Macedonia should be stopped. Because since 2005, Macedonia has a candidate status. Can you imagine? In between, Croatia got it later on and is now member. So Macedonia could be, if it would not have had a neighbor which was really nationalistically believing Macedonia is ours. Okay, it's past. I hope they can do it, because the future of this country is only in the European Union, a good one. Because 28% of the inhabitants in Macedonia are Albanians. And if there is a problem with this ongoing problem with the neighbors, I don't think that they will be quiet all the time. And this is something which should everybody keep in mind. And just coming to Montenegro, as you know, everybody says all the time Montenegro is a front runner. I ask myself sometimes where it is running. There is a problem because they have also this big cancer of corruption. Montenegro is a very small country, and they have even the euro. It's a good possibility to watch the money. So I think they have the problem that they have been now for 30 years run by one person, so to say. And this person was, in the time of Milosevic, it was at least our European Union's everybody's darling, because he was against Milosevic and he brought the country at least closer to the EU. But nevertheless, I think Montenegro needs new politicians, younger politicians who are really trying to get forward and to implement what they have put on paper. The negotiations are resulting in legislation which should change the existing legislation. Okay, on the papers they do it, but in reality the implementation is not really going on. So, and a last word on a very famous, problematic thing, it's the freedom of press. It is like a cancer in the region. In most of the countries, the press is linked to business. The business is in the hand of politicians. So this is a circulus viciosus. And this is here like this partly. It is for sure in Serbia like this. It is in Montenegro like this. It is partly in Bosnia. The problem is that there are also journalists who are investigative journalists who try to make people understanding what's going on. For a day, and yesterday evening at least, kicking out this prosecution. Fjala për ju, zoti Basha.
Faleminderit zonja Vokshi dhe më lejoni t'ju përgëzoj ju si kryetare e Lidhjes Demokratike të Gruas dhe gjithë bashkëorganizatorët e tjerë, Fondacionin Konrad Adenauer, Walter Klos, Fondacionin Hans Seidel, Ertila Moskon dhe gjithë partnerët tjerë për këtë mbledhje të shkëlqyer që keni organizuar sot në Tiranë, ku dua t'ju uroj mirëseardhjen kryetares së Lidhjes Demokratike të Gruas të Kosovës, zonjës Liria Kajtazi, kryetares Bashkisë së Tetovës, zonjës Teuta Arifi, zonjës Duraku, vjen nga Malizi, përfaqësuesve të grave nga Presheva, por po kështu përfaqësuesve të larta të organizatave politike të grave nga Rumania, Bosnia Hercegovina, Maqedonia dhe Malizi. Tregojnë qartë se gratë dhe organizatat politike të grave janë sot rrjeti më i fuqishëm dhe më i përgatitur për të përballur me sfidën e madhe akoma të papërmbushur të integrimit evropian të rajonit. Këtu ju kam mbledhur një agjendë e cila na bashkon gjithëve, integrimi evropian i vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe gratë janë ato që vuajnë më shumë se kushdo tjetër pasojat e stagnacionit, të korrupsionit, të luftës pamjaftueshme kundër krimit organizuar, të kapjes së shtetit, të vështirësive ekonomike, po janë po kështu dhe luftëtarët më të forta që përballen me autokracinë, me autokratët e korruptuar ballkanik që flasin gjuhën e Europës, po kërcejnë vallen e despotizmit lindor, të zhytur deri në fytyn korrupsion, dhe sa herë përballen me zërin e grave, qerin këtë maskë dhe del fytyra e tyre vërtet. Del kjo fytyrë kur fyen dhe sulmojnë personalitetet shquara, sa herë që nuk ju pëlqen ajo çfarë to personalitete e thonë troç dhe padorashka, siç është rasti jo sot dhe jo këtu në Shqipëri, po për 30 vite me radhë në çdo vend të Ballkanit me presidentin e nderuar të forumit të grave të Partisë Popullore Europiane, zonjën Doris Pack, njëkohësisht presidenten e Institutit Robert Schuman, siç është rasti me deputetët opozitare në Parlamentin e Kuvendin e Shqipërisë dhe në kuvendet e tjera të rajonit, siç është rasti me gazetarët nderuara këtu në Tiranë, në Bruksel, gazetare, analiste, por dhe gazetare kronike dhe terreni, të cilët përballen jo vetëm me dhunën verbale të autokratëve, të politikanëve të bërnjish me krimin organizuar dhe korrupsionin, por përballen edhe me plumbat, siç ishte rasti i gazetares kurajoze investigative Klodiana Lala, siç ishte rasti i sulmeve ndaj Ambrozia Metës, siç është rasti i presioneve dukshme të padukshme ndaj gazetareve kurajoze të Shqipërisë, të cilat ndodhen një presion dyfisht. Atë, një pushtetit korruptuar dhe politikanëve të korruptuar, dhe tjetrin të mediave dhe pronarëve të blerë nga pushteti korruptuar. Është një sallë tepër e vogël për të mbajtur një kurajo kaq të madhe. Po më lejoni t'ju them që jam shumë mirënjohës që jeni të gjitha sot këtu, krah për krah tuajnë shoh të rinj të forumeve rinore të Partisë Demokratike të aleatëve tanë, dhe disa politikanë me përvojë. Jemi këtu për të mësuar nga përvoja juaj, për të marrë nga kuraja juaj, por po kështu jam këtu për t'ju thënë se për Partinë Demokratike fuqizimi i rolit të grave dhe vajzave shqiptare në politikë është një objektiv madhor dhe i patjetërsueshëm. Ky objektiv mori formë me pasje për herë të parë në një bashki madhore të vendit të një kryetare bashkie, siç është kryetare e Bashkisë Shkodrës, të ripërtëritjes së pranisë së grave në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, dhe do të zgjerohet po kështu me pjesëmarrjen masive të grave demokrate në procesin e riorganizimit të Partisë Demokratike dhe më vonë përfaqësimin e tyre në zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet e përgjithshme për të arritur objektivat që Partia Demokratike ka shpallur të barazisë gjinore dhe të përfaqësimit sa më të denjë të grave në politikë. Sot jeni mbledhur në Tiranë dhe pavarësisht prej mikpritjes, jam i sigurt Lidhja Demokratike Gruas dhe Albana Vokshi kanë siguruar, nuk mund mos ju shpëtoj se përtej farfuritjes së dritave në këtë sallë, Shqipëria po kalon një kohë shumë të vështirë.
Në 5 vitet e fundit, vit për vit kemi një rritje galopante të varfërisë të papunësisë. 290.000 shqiptarë sipas statistikave zyrtare që janë gjithmonë të manipuluara, nuk arrin të sigurojnë bukën e fëmijëve. Kush më shumë? Se gratë, se nënat, e vuajnë mungesën e bukës në tavolinat për fëmijët e tyre. Mungesën e mjeteve financiare për të blerë librat e shkollës, apo këpucët, apo veshmbathjet për fëmijët e tyre. I përcjellin nënat shqiptare në shkollë fëmijët me frikën e sigurisë, sepse pranë shkollave tregtohet hashash, kokainë dhe heroinë që prodhohet dhe tregtohet me bekimin e qeveritarëve. Sipas statistikave të organizatës kundër krimit organizuar dhe drogës të OKB-s, Shqipëria ka kapur vendin e parë në botë për konsumin e kokainës me 2.5% të popullsisë që konsumon kokainë. Qendrat e qyteteve janë shndruar në arenën e larjeve të hesapeve, ku një nga arsyet kryesore janë hesapet e drogës që prodhohet, importohet dhe eksportohet me bekimin e qeverisë. Kjo ka qenë kauza jonë prej vitit 2014. Mund na akuzoni për shumë gjëra. Mund na akuzoni se kemi qenë të parakohshëm para lajmërimit që ju kemi dhënë. Por nuk mund na akuzoni se s'kemi thënë të vërtetën, se kemi vënë gishtin plan. Për të mos folur për punësimin e grave dhe të vajzave apo promovimin e tyre, sepse ju mungon kriteri tyre kryesor, ju mungon kriteri kryesor i promovimit sipas Edi Ramës, që është rekordet kriminale. Kjo që them është e hidhur dhe cinike. Leoni ta rifrazoj në mënyrë optimiste. Te gratë është çelësi kryesor i daljes nga kjo gjendje, pikrisht sepse te gratë kontingjenti i rekordit kriminal është pothuajse inekzistent. Ne jemi të vendosur, dhe unë jam i vendosur që mendimin e partnerëve tanë, Partisë Popullore Europiane, për cilin dua gjithë rastin të falenderoj praninë e sekretarit marrëdhënieve me jashtë për herë, jo për herë të parë, në mënyrë të përsëritur në këto aktivitete të zotit Patrick Foller, për ndihmën e Kristian Demokratëve Gjermanë të Angela Merkel, ndihmën e Partisë Popullore Europiane, ndihmën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, do ta ndryshojmë këtë realitet i cili nuk mund vazhdojmë më kështu. Dhe do ta kthejmë Shqipërinë në rrugën e integrimit dhe të zhvillimit. Kusht kryesor është ndarja e politikës me krimin. Nuk dua të përsëris ato që tha Doris Pack, ndonse meritojnë të përsëriten sepse mediat e humbën lidhjen direkte ndërkohë që ajo fliste. Por dua të them se integrimi në Europë nuk është lojë fjalësh, nuk është propagandë bajate siç e shet qeveria. Shqipëria e humbi shansin për hapjen e negociatave përsëri, për shkak të mosplotësimit të kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian. Dhe që kur e humbi shansin e qershor, nuk ka asnjë mas, asnjë veprim për të ecur përpara. Përkundrazi, që nga mbledhja e fundit e Këshillit Evropian, Shqipëria ka bërë vetëm hapa prapa, ka bërë regres. Lidhja e politikës me krimin është pengesa kryesore për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Provat e mbrëmshme janë tronditse. Prokuroria e kapur politike, shërbëtorja e Edi Ramës, me një të rënd të lapsit, ka lënë pa prokuror çështjen e Sajmir Tahirit dhe çështjen e Emilian Shullazit. Siç kemi paralajmëruar, roli i saj është shkatroj hetimet kryesore të politikanëve të lidhur me krimin dhe të banditëve të lidhur me politikën. Prokuroria sot është në mbrojtje të Sajmir Tahirit, është në mbrojtje të Fatmir Xhafës, është në mbrojtje të Jurges Çyrbes, është bërë gati lirimi i Shullazit, mikut Tahirit dhe mikut Ramës, është liruar Ermal Hoxha, i dënuar në rastin e fabrikës kokainës së Xibrakës, për sjellje të mirë sepse nuk nxorri emrin e Olsi Ramës, vllait kryeministit, si një nga personat e përfshirë në fabrikën e kokainës në Xibrak. Krimi ka marrë kontrollin e qyteteve sepse ka bekimin e kryeministit, sepse ka bekimin e ministrit brendshëm. Parat publike përfundojnë në kontot bankare të politikanëve të korruptuar dhe të kriminalëve të lidhur me ta përmes tenderave dhe PPP-ve, të cilat në shumicën e rasteve përfundojnë në duart e personave me precedent të tmerrshëm kriminal. Njerëz të dënuar në Itali, në Greqi, Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Holand, në Gjermani, për trafik droge, në kundërshtim me ligjet e vendit, fitojnë qindra miliona euro tendera nga qeveria e Edi Ramës. Dhe ka arritur tani në pikën më të paimagjinueshme, lidhja midis krimit dhe politikës,
Ka arritur në pikën më të paimagjinueshme pastrimi i parave të pista të krimit. Ka kapur parlamentin e Shqipërisë. 4 vjet më parë problemi ishte kanabisi. Tani problemi është kanabisi, kokaina, heroina dhe pastrimi i parave të pista. Ku i pastrojnë paratë e pista? Kriminalët me bixhoz, me ndërtim. Shikoni çfarë aktesh ka miratuar Parlamenti shqiptar në 2 tenjë radhazi. Javën e kaluar uli taksat për bixhozin dhe dje kaloi një ligj për të vjedhur me ligj pronën publike, për të shkatruar teatrin kombëtar që të pastroj parat e drogës dhe të fitoj 200 milion euro me 7 kullat që duan të ndërtojnë tek teatri kombëtar. E kuptoni pra, Parlamenti i Shqipërisë nuk merret më me hallet e problemet e shqiptarëve, të cilat vetëm sa vinë shtohen, ka një preokupim të pastrojë parat e pista të drogës. Të krimit. Pse? Sepse ky është shqetësimi kryesor i Edi Ramës. Parlamenti i Shqipërisë brenda 2 javësh ka ndërmarrë vetëm 2 hapa. Bixhozit i uli taksat dhe ligjëroi, legjitimoi me ligj vjedhjen dhe grabitjen e tokës publike, prapë për t'japur rrugë pastrimit parave të pista përmes industrisë korruptive të ndërtimit. Nuk ka asnjë fizibilitet ekonomik, bankat nuk po i kreditojnë. Banka e Shqipërisë shprehet se këto po financon me mjete alternative, janë paratë e drogës. A ka definicion më të qartë kapjes shtetit, se sa kur vetë kuvendi Shqipërisë, tashmë jo kryeministri, po kuvendi, hallka e fundit shtetërore që duhet mbaj përgjegjëse ekzekutivin, kthehet në trupën që legjitimon pastrimin e parave. Ul taksa për bixhozi dhe vjedh pronën publike. Ky është roli i parlamentit, ky është roli i një mazhorance të dalë nga një proces zgjedhor ku sipas studimeve të financuara nga Bashkimi Evropian, 20% e shqiptarëve pranuan shitblerjen e votës. 20% pranuan, natyrisht, përqindja është shumë më e madhe. 20% e pranuan shitblerjen e votës. Kjo është gjendja. Prandaj, duke mbështetur atë që tha Doris, askush nuk ka nevojë në këtë vend, jam i sigurt në vendet e tjera të rajonit, dhe askush nuk i merr seriozisht më ata të cilët janë bashkëpërgjegjës për këtë situatë. Ata që kanë lejuar Edi Ramën dhe autokratë të tjerë të korruptuar të Ballkanit përqendrojnë gjithë pushtetet në një dorë, pushtetin ekzekutiv, pushtetin legjislativ, siç është rasti në Shqipëri, të kapin mediat, të kapin bizneset, për hir të stabilokracisë, perceptimit se këta autokratë korruptuar të paktën sigurojnë stabilitet në vendet e tyre. Mbështetësit e kësaj linje në Komisionin Evropian dhe në disa vende europiane duhet ta kuptojnë që kjo përqasje ka dështuar dhe të korrigjojnë kursin e tyre 1 orë më parë, ndryshe kredibiliteti i tyre në rënje do të vazhdojë të bjerë. Askush nuk ja më frazat për thellim dhe intensifikim të reformave, kur nuk ka më institucione të pavarura dhe procese politike, sepse institucionet i ka kapur krimi. Një frazë e thjeshtë dhe pastaj veprim konkret. Europa në kurr sa kohë kemi kryeministra, ministra, parlamentarë të lidhur me krimin. Atëherë, le t'i bëjmë thirrje atyre që flasin në emër të Europës, mos na gënjejnë më. Mos flasin me patatën në gojë, po ta thonë qartë, Europa nuk i toleron politikanët e lidhur me krimin. Dhe vendet që qeverisen nga politikanët lidhur me krimin nuk kanë për të ecur përpara. E kanë thënë qartë drejtues të lartë politikës gjermane, është koha ta thonë të gjithë. Sa për opozitën shqiptare, ne jemi të qartë. Kushti kryesor për të rikthyer procesin politik në vend është largimi i politikanëve të lidhur me krimin dhe për këtë ne kemi propozuar vettingun e politikanëve. Ashtu si me dekriminalizimin 4 vjet më parë. E mbani mend, besoj apo jo, Doris, Patrik. Rruga do të jetë e vështirë. Nisi me skepticizëm. U detyruam të kalojmë bojkot për 6 muaj me radhë për të thërmuar propagandën qeveritare, po në fund dekriminalizimin nxorri nga parlamenti dhe nga institucionet e larta të vendit 333 persona me rekorde kriminale. Trafikant droge, përdhunues, vrasës, që ishin deputet, kryetar bashkish,
dhe zyrtarët lartë shtetit nuk janë më e nuk do të hynë më në institucione. Por marrëdhënia midis krimit dhe politikës është transformuar. Nuk kemi më trafikantë, po kemi shokun e trafikantë, antar të bandave, të Emiliano Shullazit, Lul Berishës me shok, po kemi Jurgis Çyrben, përfaqësuesin e tyre në kuvend. Dhe në institucionet tjera, të prokurorisë. Nuk kemi më Ben Dokën, Armando Prengën, Mark Frokun me shok, po kemi politikan karriere të lidhur drejt për drejt me krimin organizuar. Kemi kaluar nga një ministër i brendshëm që e bënte drogën me kushërinjt, te një ministër brendshëm me vllajën trafikant droge. Kemi Taulant Ballën e Toyota Yarisit, që nuk e ka për turp të pronojë se është shoku një dënuar me 21 vjet në Itali për trafik droge, dhe që fal shoqërisë tij ka përfituar 14 milion euro tendera publik, 10 licenca, është transformuar pra një biznesmen të madh dhe të suksesshëm fal lidhjeve politike. Transformimi i marrëdhënies midis krimit dhe politikës ka ardhur me një kosto më të rënduar për qytetarët shqiptarë. 2-3 vjet përpara, deri 2 vjet përpara, shqetësimi ynë kryesor si opozit edhe para partnerëve ndërkombëtar ishte impakti që krimi organizuar ka sjellë për keq qeverisjen e vendit dhe për demokracinë. Sot impakti është akoma më dramatik. Tani kontrollin e ka krimi. Në Shkodër, në Vlorë, në Durrës, në Elbasan, kudo në Shqipëri. Krimi kontrollon qytetet, lagjet e qyteteve. Policia është strukur, bën shfaqje 12 orëshe dhe struket prap. Është krimi pra që kontrollon territorin dhe ekonominë. Qeveria nuk e ka më kontrollin e territorit dhe ekonomisë. Ja pra ku ka rënë dhe fabula e lizuese për rajonin. Propozimi për shkëmbimin e territoreve është legjitimim i aventurierëve, dhe legjitimimi 5 bandave të krimit organizuar në veri dhe në jug të lumit Ibër. Nëse ka vullnet politik për të shmontuar këto 5 banda të krimit organizuar në jug dhe në veri të lumit Ibër, atëherë alibia e fundit për mos funksionimin e territorit të Kosovës bie. Vetimu politik është zgjidhja që kemi propozuar, jemi të vendosur për të realizuar dhe bashkë me të shumë shpejt do të bëjmë publike dhe nismën ligjore për PPP-t, koncesionet dhe tendrat korruptiv, për konfiskimin e pasurive të vëna në mënyrë të paligjshme dhe çlirimin e ekonomisë nga paratë e krimit dhe të drogës. Jam shpresë plot se herën tjetër, kur përfaqësueset e nderuara dhe politike të grave të Ballkanit të mblidhen në Tiranë, ne do të kemi një realitet krejt ndryshe për të shpalosur para jush. Dhe shpresoj që ky të shërbejë si një shembull për të forcuar vendosmërinë dhe kurajon për të zgjidhur problemet të ngjashme anë mban rajonit. Në këtë betejë, gratë kanë një rol kyç. Dhe unë jam fatlum, bashkunoj me gra kurajoze në Partinë Demokratike dhe mund të mbështetem në miqësinë, vendosmërinë dhe ndershmërinë e grave kurajoze europiane si Doris Pack me shoqe. Edhe një herë ju faleminderit.